Juri Dielli shpeshherë ndan video gazmore me babain e saj në TikTok, se vëmi modeli e cila është e dashur e reperit italian Fred De Palma, ka publikuar një video ku tregon këngën e fundit të dashurit të saj, ku në një pjesë të këngës është zëri i modeles. Jo, nuk këndon, nuk është as në videoklip, por zëri sa shfaqet në hyrje të këngës si pjesë një telefonate, ku ajo në shqip thot: "Alo, ku je? Më mungon." Mezi presë të takoj, në media sociale ndjekësit e kanë komplimentuar dhe komentuar pozitivisht, por reagimin më të bukur e ka patur babai Jurit. Modeli i tregon këngën ku dëgjohet zëri se dhe reagimi i tij është thjesht epik, që nga i mirë legjeni, bravo, thot babai Jurit, duke shprehur pëlqimin e tij në një mënyrë tipike shqiptare. Ndërkohë Jurit dhe Efi kanë vazhduar misin e tyre dhe pas mbarimit të Big Brother, vajzat shpeshherë kanë ndarë me ndjekësit foto nga pushimet e tyre së bashku dhe takime me njëra tjetrën, duke treguar se kanë një marrëdhënie të mirë së bashku. Megjithëse Jurit pas konfirmimit të lidhjes me reperin italian është pengulur për të jetuar në Itali, ndërsa të shumta kanë qenë edhe udhëtimet e modeles drejt Shqipërisë. Së fundmi përmes një postimi në Instagram story, Efi ka thumbuar Jurin mbi udhëtimet e saj të shpeshta në Shqipëri. Kisha dy fjalë për atë Juri Diellin, as si e ka ajo, ama si bën dhe ajo kështu, e ka bërë Shqipëri Itali si me qenë Tiranë Durrës, ama çfarë duket vetja e saj, tha Efi me një fytyrë injoruese.